Në këtë video do të shpjegojmë funksionin e nyjës. Nyja është njëri ndër aspektet më kryesore të zhvillimit pianistik. Nuk po them unë, kanë thonë shumë, ndërta muj me përmend edhe Claudio Arao, një pianist që ka qenë i nxënësit listit, i cili ka thonë music flows here. Është një vend ku muzika rrjedh, do të thonë ai vend është nyja. Tash pse ka thonë? Për shkak se nyja është suportuesi më i madh i gishtave edhe lëvizje pianistike. Gjitha këto lëvizje tjera në fund kontrollohen, menaxhohen nga nyja. Nyja është gjithmonë në lëvizje, duhet të jetë gjithmonë në lëvizje në mënyrë që të suportojë gishtat. Për shembull, në këtë rast nyja është të bëjë një lëvizje anti-clockwise kur shkojmë te nalt, ndërsa kur kthehemi vazhdon ai lëvizja rrethore. Vërtet nuk është rrethore, po është eliptike. Shkak se nëse kish mungu lëvizja e nyjës në këtë rast, kish qenë shumë vështirë mi barazu gishtat, me pas njëjtin vëllëm, shkak se gishtat, secili gisht është pak më i fortë se tjetri ose më i dobët. Nyja ka mundësi që t'i neutralizojë dallimet, njëjtë si prindi që i kqyr 5 fëmijët njëjtë, edhe secili në mënyrë të veçantë për asaj çka kërkohet. Ashtu edhe nyja kujdeset për çdo gisht, do të thonë rrin mbrapa gishtit si individualisht, po edhe si familje, e bën një harmoni të koordinimit, të kalimit prej notës në notë. Për shembull, do të thonë, lëvizja është eliptike dhe kthehet te nalt. Është një rreth eliptik. Lëvizja më eficiente është lëvizja rrethore. Tjetër funksion që e ka nyja është që ka mundësi me zvoglu lëvizjen ose me shpejtu në mënyrë që të krijojmë kontrast dinamik. Për shembull, shpejt, në këtë rast gishtit nuk i dhash impuls përmes fleksorëve, po gishti qëndroi në vendin e tij, do të thonë të prek sipërfaqen e tasteve dhe me një impuls shpejt te nalt ose te poshtë, nyja e ka mundësu pa angazhimin e fleksorëve dhe ekstensorëve, ka mundësu një forte dhe në të njëjtën kohë nëse e zvoglojmë lëvizjen, shpejtësinë e lëvizjes, muj me kriju një piano. Derisa nëse i kishim përdorur veç gishtat, kishte qenë pak vështirë. Ose ndonjëherë që na ndodh gjithëve kur harrojmë me përdor nyjën, një notë nihet, një notë s'nihet, do të thonë nyja i përmbledh edhe menaxhon më lehtë kontrollin e shpejtësisë me të cilën tasti shtypet dhe ndihmon pianistin. E njëjta gjë ndodh edhe në dorën e majt, vetëm në majt është lëvizja në drejtim të akrepave të orës, do të thonë. Ose kur kemi të bëjmë me rotacion, në këtë rast nyja po shkon nalt, po kthehet poshtë, në këtë rastin tjetër
Ndonjëherë ka edhe në literaturë kena edhe përjashtime nga ky rregull, po kryesisht kjo është lëvizja që na duhet me stimulu. Paramendo kur i kena dorën shtrënguar prej diçkafit edhe si e lirojmë dorën, do të thonë dorën e djathtë e lirojmë në drejtimin e kundërta kripave të dorës, anti-clockwise, dhe dorën e majt në drejtim të kripave të dorës. Nëse kishim bërë të kundërtën, nuk na u kish liru dora se këtu lyp angazhim më i madh muskular, andaj anti-clockwise në dorën e djathtë dhe clockwise në dorën e majt janë lëvizjet më natyrale që duhet me shfrytëzu në mënyrë që gishtat me qenë të lehtë dhe të gatshëm për mos u përkthyer pjesës tjetër të aparatit pianistik.